kolegun Gjensil Shkëmbi, i cili nga pamja besoj kuptohet se për çfarë do të flas, për situatën e rreshjeve të borës në Korçë. Gjensil, të përshëndes, si është situata aty? Sidorela, absolutisht duhet të them që ju jini me fat se dëbor nuk ishte rënë, pra ra ditën e djeshme nuk ishte rënë fare sot, kështu që nuk të lidhet të drejtë për drejt tonën, sa po më bëhesha gati zuri dhe dëbora për ditën e sotme. Një dëbore cila i ka lumturuar absolutisht bizneset e dardhës, për para dy ditëve në fakt ashtu si që kemi ndjekur në mënyrë të vazhdueshme, i kanë qenë bizneset e këtij fshati turistik, të cilat janë ankuar për mungesën e dëborës e po ashtu edhe për mungesën e turistëve njëkohësisht, ndërkohë që ditën e djeshme për shkak të ulisë temperaturave të motit, -1 ka qenë ditën e djeshme, ndërkohë që ditën e sotme pritet që të shkojnë deri në -3 gradë Celsius, ka ardhur edhe dëbora është rikthyer në fakt, sepse dëbor fillimisht ka zënë në muajin 10-tor, ndërkohë që tani më është rikthyer, nuk paraqiten probleme, dëbor ka nga kilometri 8 deri në kilometrin e 13 në rrugën që cil drejt fshatit turistik të Dardhës, dëbor ka edhe në Gramos të Kolonjës, dëbor ka edhe në Mokër të Pogradecit, dëbor ka në fakt edhe në Vithkuqe, edhe në Shtyllë, edhe në Panarit, edhe në zonën më të lartë të Mashkullorës në bashkinë e Korçës, ndërkohë që si që thash, nuk paraqiten probleme në akset në rrugore. Policia apelon absolutisht për kujdes të shtuar ndaj drejtuesve të mjeteve, por po ashtu edhe për pajisjen me goma dimërore, pra ato persona të cilët do të duan të vinë drejt këtyre fshatrave turistik, të cilët me shumë mundësi në fundjavë do të jenë të mbushur e të mbuluar nga dëbora për të pushuar. Ndaj në fakt është pozitive në dy rastet, pasi normalisht nuk ka probleme në akset rrugore, por po ashtu edhe për bizneset, duket në fakt se një fije shpresë në këtë fillim viti të ri për le të themi për rigjallërimin e bizneseve tyre. E kuptoj, megjithatë më shpjego pak mënyrën se si vetë në fakt ka surprizuar gjithnjë, duket se në Korçë, sidomos ata të cilët gëzojnë bujtina, hotele dhe gjithçka tjetër, shquhen për turizmin e lartë. Si është e mundur që këtë vit ka një rënje të turizmit për cilin ata ankohen? Në Korçë nuk ka ankesa në fshatra turistik të Voskopojës, të Dardhës, por po ashtu edhe të Boboshticës, të kërkojnë ndjes, pra në Korçë ka qenë gjitha e rezervuar për natën e Krishtlindjes, për netët e ndërimit të viteve, ndërkohë që absolutisht për ato zona, pra mbrapa meje, si që ju mund të shihni, është e vetëmja piste skish, ku mund të kryet ky sport, e për asë një dit, ende në fakt nuk është ndezur, akoma në fakt edhe teleferiku i cili bën të mundur edhe transportimin e turistëve apo të atyre njerëzve cilët duan të kryejnë këtë sport, kështu që absolutisht në Dardhë mund të vihet për pamjen e bukur, por kryesisht në dimër vihet për sportin e skive, ndaj në fakt edhe si përmenda që bizneset në fakt syti kanë nga qielli tani më, sepse duan që të vazhdojnë rreshjet e dendura të dëborës, që të arritë në trashësinë e dur, në dëndësinë e dur, që më pas edhe turistët jo vetëm që të mund të le të themi të pëlqejnë mikpritjen dardhare, ushqimin, pamjen, por po ashtu të kenë mundësinë për të kryer edhe këtë sport, ku normalisht edhe përfitimi i bizneseve është edhe akoma më i madh. Faleminderit shumë Gjensil edhe për pamjen pas te që për ta parë ndoshta është e bukur, po aty ku ti ndodhesh nuk e vën dyshim që duhet të jetë shumë ftohtë. Faleminderit.